është e çuditshme se si në shumë profeci flitet për 3 ditët e territ. Dhe në to nënvizohet se këto ditë do të mbushen me aty nënvizohen edhe një herë. Gati? Po. Është e çuditshme se si në shumë profeci flitet për 3 ditët e territ. Aty nënvizohet se në këto ditë do të mbulohen në këto ditë. Është e çuditshme se si në këto profeci flitet për 3 ditët e territ. Në to nënvizohet se brenda këtyre ditëve do të mbulohet gjithë hapësira me rrësirën e leshit. Është e çuditshme se si në këto profeci flitet për 3 ditët e territ. Aty nënvizohet se këto ditë do të mbulohen nga errësira që do të filloj që do të shënoj e fundit. Është e çuditshme se si në të gjitha këto profeci flitet për 3 ditët e territ. Në to nënvizohet se në këto ditë do të mbulohet në këto ditë. Është e çuditshme se në të është e çuditshme se si në të gjitha këto profeci flitet për 3 ditët e territ. Në aty nënvizohet se këto ditë do të mbulohen nga errësira që do të filloj. Është e çuditshme se si në të tëra këto profeci flitet për 3 ditët e territ. Aty nënvizohet se këto ditë do të mbulohen nga errësira që do të bëj fillimin e apokalipsit. Po si është e mundur? Dhe a do të verifikohet në të vërtet apo jo? Nëse kjo do të ndodhë dhe kur do ndodhë? Enigma vazhdon.